sepse janë hapur po regjistrohen në kontraktor tani në Durrës. Kjo që bëra me Balluku është e pa shembull histori. Është s'ka ndodhur kur një vendi dhe as Shqipërisë. Një çështje tjetër madhore del në horizont në Shqipëri. Disa policitë vendeve europiane janë stacionuar në Tiranë për të hetuar një skem prej 2.2 miliard euro plaçkitje të qytetarëve europianë nga call centra në Shqipëri, si pas të gjitha burimeve janë në nëmbrojtjën e Olsi Ramës. Tani, ju lutëm, do të më që t'informojmë sak qytetarët. Ka nisë një jetimi madh i call centrave, të cilat me telefonatat e tyre orientonin apo ftonin kundrejt përqinjeve investitor europian që të investojnë në bursë në këte apo atë sektor apo këte sipërmarrje. Veprimtari kjo e palejuar në Europë. E palejuar në Europë. Por në qofse ky hetim nga skapi i partis vazhdon, janë në mburoj të plot, janë në mburoj të plot, koncentrat që krye një vebrarit të të mërshme kriminale, të një loj tjetër, një grabitje monstruozet qytetarve europianë, në Gjermani, në Spanjë, në Itali dhe një seri vendesh. Dhe kjo grabitje bëhet me Bitcoin. Dhe këto qendra nuk kontrollohen fare nga skapi as nga askërkush. Nuk guxojnë më afro këtyre. Famozi Amor, si quhet ky, Amant Josifi, është kreu i Meduzës kësaj afere. Si veprojnë këta? Ja u them unë ju. Këta u kërkojnë qytetarëve europian të blejnë 1, 3, 5, 10 bitcoin. Dhe u zotohen që në qofë se i blejnë tazam me 5.000 apo me 20.000 sa që është vlera, këta do ja u konsiderojnë me një vlerë prej 20% më të lartë. Qytetarët europian, po kjo është absolutisht, dhe këta kanë një aplikacion ku ju thonë ju do të blini bitcoinin dhe do të vendosni në këtë kulet digitale. Qytetarët blejnë aplikacionin, e vendosin në kuletin e këtyre hajdutve, dhe faktikisht ata kujtojnë se e kanë, po s'kanë asgjë më. Cili është fati i Bitcoin tani? Janë me emra, mbi emra, po do të informoj ma me hullësi, se është çështje në zhvillim. Këto Bitcoin, trafikantët, parelarësit, disponuës dhe pareve të zeza, u ofrohen këtyre. Është një person super ekspert
për të mos prish punë njërë për njëherë hetuese nërkomtarës po janë zjerë emri, i cili është i specializuar vetëm në konvertimin e bitcoinit në para cash për të ndërtuar kullat apo për ndërtuar palatet e portit, e marit, që janë ato të alabarit. Pristi, se është vetëm kaq. Ky person është i specializuar, nuk është i vetëm, sigurisht, por njëri që është i identifikuar. Çfarë ndodh me Bitcoin, thoni ju tani? Ku shkojnë Bitcoin? Bitcoin përfundojnë të gjitha të depozituara në Emiratet e Bashkuara Arabe. Edhe këto që disponon rrjeti Rama Josifi, Rama Olsi bën protektorin, njerëzve u thuhet jeni të lirë, punoni këtu suprek njeri, dhe kanë marrë, kanë kontraktu edhe nga ata që bënin këte lojnë me bursën, i kanë futur tani në këto qena që të bëjnë të tjetën, tani të qetë se qeveria në mbronë këtu. Në mbronë këtu, kjo është e vërteta. Dhe skapi i partisë merret me atë hetim. Këtu skapun skapi. Nuk hynë do. Stroket do. Teprica bitcoinve, ju keni parasysh që është bitcoin. Bitcoin është një kod. Në fund fundit, e kam dhënë një formë, pa është një kod. Teprica e tyre që u metet këti rrjeti mafioz, Rama Josifi, përfundon përsëri në Dubai, në depozitat në Dubai, se bankat s'mund të hynë këto. Pra, a e kuptoni? Dhe sa është, se pas në këtu telefon, sa është gjerë tani vjedhja që është bërë qytetarëve, 2.2 miliard euro. Në Tiranë kanë zbritur hetues nga disa vende, por pa asnjë diskutim që ata po pengohen nga skapi i partisë i cili heton vetëm ata, dhe nuk them se nuk duhet hetuar, heton vetëm krahun tjetër të call centrave, i cili duhet të zhduket dhe të mbeten vetëm këto, të mbeten vetëm call centrat që mbushin kuletat digitale të këti rjeti me bitcoin që ja u vjedhin qytetarëve europianë. Unë besoj se arrita të qartësoj këtë skem nga më monstruozet, por holësi dhe detajet tjera do të informoj në takimet e ardhshme. Sepse kjo përbën një veprimtari kriminale të dënueshme për të cilën në unison